Ora, o Zotit, më ndo si kur të vije gjeli, të vije vdekja dhe ti nuk i farësh Zotit. Qa do i thurë Zotit? Do i thurë se nuk e dita? E more vesh sot. Si kur asgjë mos kesh gjuar ti për namazin, sot kjo emision është argument i mjaftueshëm që ti të kuptosh se falja është detyrim. A kupton ti që profeti thot në një hadith, nëse punët me namazin ke Zoti shkojnë mirë, gjitha punët e tjera kanë bërë shku mirë? Nëse puna me namazin nuk shkon mirë, gjitha punët e tjera nuk kanë bërë shku mirë? Pra kriteri, esenca, dallimi është gjithë rëndësia është lënë pikërisht tek namazi. Kështu që besimtari nuk duhet neglizhoj, jo mendoj mos falin, as neglizhencë nuk duhet bëj. Le ta mbyllim me një porosit të profetit, thot 5 falje. Zoti e ka bërë obligim për njeriu në një ditë natë. Kush i bën ato rregullisht dhe mirë, ka besë te Zoti se do të jetë për banorëve të xhenetit. Allahu na bof për aty në cilët i kushtojnë rëndësi faljes, falin namaz, ashtu siç bënte profeti alayhis salatu wassalam. Nuk po them nadgrad, por të paktën detyrimin kash i Zotit duhet ta bëj. O robi i Zotit, ti Zotit ka dhënë 24 orë në dispozicion. Dhe ti nuk i kushton Zotit 24 minuta. 24 minuta do të marrin 5 faljet në ditë. Ndërkohë që telenovelat, cilat ftojnë për harame, për gjëra të papëlqyeshme, për gjëra të fliqura, ti i kushton 2 orë apo 1 orë në ditë. Sportit, futbollit, kafeve, çajeve, muhabeteve boshe i kushton gjithë këtë kohë dhe Zotit ta nuk i kushton kohë. Si s'ke kohë? Po për Zotin ke kohë dhe ke shumë kohë bites. Mua ti ndoshta në debat mund të më mushësh mendin që nuk ke kohë, po Zoti e din më të vërtet se ke kohë apo nuk ke kohë. Prandaj dhe njëu duhet të frikësohet Zotit dhe të mendoj se nga momenti në moment mund të vijë engjëlli i vdekjes, t'ja marrë shpirtin dhe mendoj që dalësh përpara Zotit që nuk ke falë namaz Zotit. Kushtoj rëndësi namazit, jo vetëm namazit të obliguar, po edhe namazeve të tjera, sepse normalisht janë ndihmë për robin dhe janë fuqi dhe energji për njeriu, si në këtë botë, po edhe sukses në botën tjetër. Allahu na fal dhe na mëshiroft dhe na bëj prej atyre njerëzve që janë të kujdesshëm ndaj namazit dhe e falen atë rregullisht, siç ka thënë Zoti në Kur'an për trashëgimtarët e xhenetit Firdaus, ata të cilët namazin e falin të rregullt, të përkushtuar dhe të përqendruar. Zoti na bëj prej këtyre njerëzve. Amin.